Miqasia dhe shoqnia kanë kymet madh. Ishin kon dy vllazën edhe ishin kon dasht shumë mirë me veti. E një ditë i tha njoni tjetrit vlla, do me u da. Ai tjetri po i thotë, ani hajde kot, duhet me thirr dikan. E pse me thirr veti vllau? Unë po daj e ti zgjidh, i tha ky. More ani qito troje çka janë du me i lanë në një ven. Se me i shkatrru po prishen. Veç a don me i marrë miqasinë e shoqninë a trullin. E të veti vllau. E çka don me m'vu miqasia e shoqnia kur s'kam trull e ja pi, tha vllau. Eh pra. Unë po i du miqtë e shokt e filan venin pa trull, i thotë ky. Kur u bo natja ky vllau e tij kapi tesh e kotesh, rob e fëmijë edhe i qiti n'atë ven. Aty e dhezi një zjerm e kur u çunë kojshitë e panë ashtu, menjëherë e vetën. Çka janë ata rob n'atë ven? I thojshin njoni tjetrit. Shkun edhe i dvetën e ata ju thanë, Jena da prom edhe unë u dava e vllau jem zgjodhi. Mua metën shokët e miqtë e qiky ven për trull, e ai mur trullin me çka ka pasë. E murën vesh që atij vllaut s'i paskan met as miqt, as shokt, se paska pas thonë çka m'vyjnë miqasia e shoqnia. Si nin kështu kojshia u çun e i thanë, A përnime kanë thonë, çka m'vyjnë miqasia e shoqnia? Po valla ashtu kanë thonë, u përgjigj vllau. Kojshia u shtrëngu me çka patën edhe babë hxhele me miq e kojshi kah patën në tana anët. E kur u mushën 15 ditë, ja ban shpinë me qemer mermeri si me pas ardhë në atë vend 50 vjet ma herët. Ja çelën një bunar për ujë edhe hini n'shpi t're sikur me kon saraj t'mretit. Dhau tjetër për një fjalë goje met pa vllaznillak, pa shokë edhe miq, se tha nuk po m'vyn kurgjo. Kur e panë se çka mundet me bo miqasia e shoqnia, vllau qi dorë n'trull t'ri tha, Miqasia e shoqnia kanë kimet t'madh, e ai që nuk e din këta, le të vjen te une me i kallxu, se sa më kanë vy mu miqasia e shoqnia. E ka shkojke nëpër miq e shokë thojke, s'duhet me punu me sherr, po një njeri që s'e ka vllaznillakun, ai a i dehtë, i vetëm edhe e myt vetveten për s'gjalli.